Presidenti Lirmeta ishte në Shkodër ku zhvilloi takime në kuadrë situatës së krijuar nga pandemia. Ai fillimisht u takua me prefektin qarku Shkodër Çesmilja dhe më pas me kryetaren e bashkisë Shkodër Voltan Ademit, cilëve u kërkoi bashkëpunim mes njëri tjetrit. Po ashtu Meta tha se duhet bashkëpunimi i qytetarëve në këtë proces dhe durim ndaj kufizimeve pasi Shkodra është qark shumë i ekspozuar. Ai pati edhe një apel për ata që thyen rregullat apo tregojnë pakujdesim kur shfaqen simptomat virusit. Sipas tij, nuk është turp të prekësh nga COVID-19, por turp është të tregohesh i pakujdesshëm. Kam besim se përmes bashkëpunimit të shtabit të emergjencës të drejtuar nga prefekti, të kryetarit të bashkisë dhe stafit saj, por edhe të gjithë përfaqësuesve të tjerë të pushtetit vendor edhe qendror, janë të gjitha mundësitë për ta menaxhuar në mënyrë më të mirë të mundshme këtë krizë, këtë pandemi, dhe pa dyshim që këtu është shumë i rëndësishëm edhe bashkëpunimi të gjithë qytetarëve në respektimin e të gjitha kufizimeve, të distancës sociale, të këshillave, të autoriteteve të shëndetit publik, në mënyrë që sa më shpejt, jo vetëm të izolojmë të gjitha rastet dhe të ndihmojmë për të shëruar të gjithë të prekurit nga COVID-19, por njëkohësisht edhe të garantojmë në këtë mënyrë mposhtjen e kësaj pandemie sa më shpejt dhe rikthimin në normalitet të plot jetës sonë sa më parë që të jetë e mundur. Dua t'i ftoj të gjithë qytetarët që të jenë bashkëpunues në këtë proces, askush të mos ndihet fajtor dhe të rrezikoj duke mos bashkëpunuar për të bërë testin apo për të realizuar procesin e karantinimit në rastet e ndyshuara për kontakte, pasi nuk është turp të kesh COVID-19, është turp të jesh i pakujdesëm dhe të transmetosh njerëzve të tjerë, të familjes, fëmijëve, miqve, edhe të gjithëve me radhë. Unë besoj se përmes gjurmimit efikas të gjitha rasteve të evidentuara dhe përmes testimeve të realizuara për shkak të kësaj gjurmëshmërie, do të arrim të izolojmë të gjitha ato rastet në mënyrë që të mos kemi një shpërndarje të mëtejshme, por përkundrazi të kemi një shërim të gjithë personave të prekur dhe të gjitha vatrave të krijuara deri tani. Besoj shumë në bashkëpunimet të gjitha. Sa më shumë të bashkëpunojmë, aq më efikas, më suksesshëm do të jemi dhe aq më shpejt do të rikthehemi jetës normale. Meta ishte në Shkodër dhe u informuan nga afër për masat e marra nga struktura shtetërore në kuadër të pandemisë. Shkodra është qarku i dytë më i ekspozuar dhe më i prekur nga COVID-19 pas Tiranës.